është fatkeqësi e madhe dhe dëshpërim i madh që shpinë e muslimanit me pa bredh, në borën e muslimanit me pa bredh të zbukurum, la ilaha illallah. A i din ti qka është ai bredhi? A i vetëdijshëm se nesra e vladi jot ka me mendu se dhe ti e kon shka. Se thot edhe na kishmi me një zaman kështu bredh të shpijën ton, dhe me këbaba jon ka na kon shka. Po, na du të me mendu larg. Unë e shtas se kam këtë problem, sepse neve shkije se na ban kur kush, edhe me tenka me nartë para derës shkije se na bëjnë. Le të adin këtë qartë dhe mirë. Bëni krenara musliman me dinin e juve. Thuj na jemi musliman, nuk mua festojmë, nuk mua bëjmë për hajrë festat e juve. Sepse është haram qofër me thonë dikujt urime krishtindet. Ti të thonë urime që ka lion Zoti. Nuk ka këtë mendim jot, mendim jem. Këtu veç një mendim o mendimi Rabbul Aleminit, ai që ka përcaktu. E ti shkon musliman ja ban për hajrë, thu se kam koleg bashkëpunëtor, jo, kjo është vje kuqe jotja. Vje kuqe një muslimani që se ka përcen atë vi. Kush dojnë e të dhënot, kush dojnë e të lase. Na jemi kështu musliman jemi. Qka o bon atë dini kina me ndru për atër dikujt? Fejnë kina me ndru për atër dikujt? Kina me pranu se Zoti pas ka njët? E unë billah. O gjemat, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men të shebbehe bi kaumin fe hua min, kush i përngjason një popullit, ajo është